Kjo rregullore sjell një vargërisisht të rëndësishme që ndërlidhen me ndalimin e riqarkullimit të monedhës prej 500 eurove, vendosjen e rregullave precize për menaxhimin e importit apo eksportit të kartë monedhave të deminuara në euro apo valuta alternative, tregon kushtet apo standardet për licencim të operatorëve që merren me importin e kartë monedhave apo dhe makinave numruese, por dhe vendos rregullat për këmbimin e kartë monedhave të dëmtuara. Të gjitha këto hyjnë në fuqi ditën e nesërme. Tentativa që data hyrjes në fuqi të interpretohet vetëm nga këndi indikimit që do të ketë në transportimin e valutave në dinar, e shpërfill rregullorën në tërsi dhe devalvon të gjitha këto aspekte të rëndësishme që rregullojnë operacionet me para të gatshme në vend. Ka një sër brengash që ndërlidhen me ndikimin që zbatimi rregullores mund të ketë tek ata qytetarë që kanë pranuar transferin nga Republika Serbisë përmes strukturave ilegale që kanë operuar dhe vazhdojnë të operojnë kundërligjshëm në treg, si dhe ndikimin që mund të ketë kjo rregullore për ato biznese që për vite me radhë kanë kryer transakcione në dinar, e të cilat nuk kanë mundur të regjistrohen në sistemin e llogarive kombëtare e as tatimohen nga administrata tatimore e vendit. Java e kaluar është përcjellë me një sër takimesh, reagimesh e kërkesash dhe pashtu ka qarkulluar edhe një mori keq interpretimesh të mesazheve kryesore që kanë dalë nga këto takime e këto deklarata. Me lejoni që këtë drejtim të potencoj sa vjen. Asnjë nga kërkesat e palëve të involvuara, e sidomos kjo vlen për miqtë tonë ndërkombëtar, nuk e vë në dyshim liçmërinë rregullore së miratuar nga Banka Qendrore e Kosovës. Nuk e vë në dyshim as faktin që Banka Qendrore e Kosovës është institucioni i vetëm që dizajnon dhe zbaton politikën monetare në vend. Nuk e vë në dyshim që në gjithë këtë proces Banka Qendrore e Kosovës është institucioni pavarur dhe që në këtë dizajnim të politikave monetare Banka Qendrore e Kosovës i nënshtruhet vetëm kushtetutës sonë dhe standardeve më të avancuara ndërkombëtare që rregullojnë sistemin e pagesave. Nuk e kontestojnë që euro ka qenë dhe vazhdon të jetë e vetmja valutë zyrtare në përdorim. Se ka mundur të jetë edhe praktik, por konsideroj që në një shtet ku valuta zyrtare është euro, është tepër më përshtatshme që të përdoret edhe euro për pagesë, dhe në fakt nuk është se ka qenë ndonjë kërkesë apo dëshirë, ndoshta edhe qytetarëve më tepër ka qenë obligim dhe detyrim i shtetit serb që vetmja mënyrë që dikush ta pranoj pensionin apo pagën apo shtesën apo ndihmën sociale të jetë në valutë të huaj, pra në dinarin serb. Ndërkaq me këtë mënyrë, pra përmes transfere ndërkombëtare që po besoj do të ketë një facilitim dhe lehtësim përmes një dakordimi mes Bankës Qendrore të Republikës Kosovës dhe Bankës Qendrore të Serbisë, kjo punë do të mund të zgjidhet shumë lehtë. Qytetarët kanë vetëm nevojë që të informohen për atë se mes portmonesë juaj edhe shitësit, para se ta blieni produktin apo shërbimin, ekziston një transakcion shtesë i konvertimit të valutës së juaj në valutën vendore. Njësoj siç veprojnë shumë shqiptarë që tash pas liberalizimit të vizës ja kanë mësuar për shembull çekiz, ata para se të hyjnë në Zara për dhënë një këmish, duhet të shkojnë te këmbimorja për të marrë monedhën e Republikës Çeke, dhe njësoj siç bëjnë qytetarët e Graçanicës ku shkojnë në Prishtinë më. Edhe unë shkoj në Prishtinë e Madhe relativisht shpesh, edhe shoh plot qytetarë serb që shkojnë aty, paguajnë me euro edhe pse. Do thotë nuk ka nevojë për një periudhë të gjatë tranzitore, por nuk mund të them se do të duhen 2 javë apo 4 javë.